e edhe si kur t'ju zbritnim në atyre engjit, t'ju flitnin të vdekurit, t'ju të bonin atyre shdo send gjadhes konkretisht. Ata nuk ishin për të besuar, vetëm po të donë të Allahu, por shumit se atyre nuk din se besimi është dhurat nga Zoti. Dhe kështu, si kur se edhe ty, shdo pe i ga meri i bëm armish disa nga njerëzit dhe nga gjinët e djallëzuar, që me fjal të shkëllqyesh në mënyrë të fshet, nëzit njeri tjetërin me mashtrime. E si kur të donë të zoti ytë, ata nuk do të bënin atë armisi, po t'i lëri ata me ato trelime. rëlime. Dhe që të anojnë të ato fjalë mashtruese, zemrat e atyre që nuk besojnë botën e ardhshme dhe që të kënaqen e ngarkohen me atë që janë duke ungarkuar, ty nuk të dëmtojnë asgjë. Thuaj, apo sa Allahu të kërkoj unë gjukatës mes me e dhe juve, kur a i është që zbriti librin në mënyrë të shkoqitur, atyre që u dham librin e din se a i, kurani, është i zbritu prej Zotit tënë saktësisht, pra mosu bë prej atyre që dyshojnë. Fjalet e Zotit tënë janë plot të vërteta që ka lajmërojnë dhe plot të drejta që ka gjukojnë. Ska kush që të ndryshoj fjalet vendimet e ti a i është që dëgjon e di. Në qovë se u bindë shumicës, më huë se që janë në tokë, ata do të largojnë ty nga rruga e lahut, ata nuk ndjekin tjetër vetëm sypozime dhe nuk janë tjetër vetëm se rena cakë. Ska dyshim, Zoti yt e di më së miri për atë që është larguar nga rruga e tij, dhe ai është më i dijshëm për të udhëzuarit. Ju, besimtar, hani nga jo që është therur dhe është përmendur emri Allahut, po që se jeni të bindur në faktet e ti. Që ju që të mos hani nga jo për të cilin është përmendur emri Allahut, e a ju së qaroj juve se qka është ndaluar për ju, përveç kur jeni detruar, atere dhe harami është halal. Një shumic e muhuesve, duke mos pasur kur farë dhije, por vetëm nga pasionet e tyre duan t'i largojnë nga e vërteta njerëzit. Po, Zoti yt di më së miri për ata që i shkelin dispozitat. Dhe mos bëni mëkate as haptas as fshehtas. Ata që bëjnë mëkatin do të ndëshkohen për mëkatin e bërë. Dhe mos hani nga ajo që para therrjes së saj nuk është përmendur emri i Allahut, vërtet ajo ngrënia është mëkat. Gjallëzit i nxisin miqtë e vet që t'ju polemizojnë juve, nëse i dëgjoni ata, atëherë jeni se ata i dhujtar. Vall, a është ai që çej vdekur kurse ne e ngjallëm dhe i dham dritë me të cilën ecën mes njerëzve, si ai që ka mbetur në errësir, i humbur dhe nuk mund të shpëtojë nga ajo. Ja, kështu si këti në erësirë, i u duket mirë më ajo që veprojnë. Dhe ashtu, si kurse në mek, në gjdo qytet kemi bërë kriminele të ti pari në mënyë që të bëjnë dredhin e të, por nuk më ashtrojnë tjetër kë po zvete në tyre dhe prapë se prapë nuk kuptojnë. E kur u vjen atyre do një argument i prerë për Muhamedin, ata thonë, kurse si nuk e besojmë atë, dërgjesën e Muhamedit, derisa të mos na jepet edhe neve në gjaishëm me atë që ju padhëdhen të dërguarve të Allahut. Më së miri, Allahu e di ku të avër dërgjesën rizalën e vetë. Ata që bën krim do t'i godas poshtrimi dhe dënimi i fort të Allahu për shkak se vazhdimisht bënin hile. Ata që Allahu dëshiron të audhëzoj, i azgjeron zemrën për të pranuar islamin. Atë që dëshron të alër të humbur, zemën e ti i abën shumë të ngush si të nëgjite në qjellë. Kështu, Allahu lëshon dënimin bi ata që nuk besojnë. Kjo është rruga e Zotit tëndë, është e drejtë, ne shpjeguam argumentet për njerës që përkujtojnë. Ata e kanë vendin e shpëtimit, gjenetin të Zotit i tyre, a jështë mbrojtës i tyre për atë që ata vepruan. Përkujto ditën kur ai i tubon ata të, bon të gjithë e u thot: O grumbull i gjinëve, ju shtruat shumë njerëz, e nga njerëzit që ishin miq të tyre të gjinëve thon: Zoti yn, Ne përfituam njëri prej tjetrit dhe arritëm afatin të cilin e caktove. Tha, Zoti, zgjari është vendi juaj, për gjithmonë jeni në të. Pos, kohës, qka do Allahu, vërtet, zoti ytë është më i urti, më i dishmi. Po ashtu, si kur u dham gjinve dhe njerëzve për jetim, ne i bëjmë sunduas disa mizor, bi mizorët e tjerë, për shkak të asaj që fituan, vepruan. O, grumbullit gjinve dhe i njerëzve, a nuk ju erdhen nga mesi juaj të dërguar, kjo rëfejnë argumentet e mija, dhe t'ju tërheqin vëretjen për takimin tuaj në këtë dit. Ata thonë, dëshmojmë kundër vetë vetës, i pat mashtruar ata jeta e kësaj bote dhe ashtu të detyruar dëshmua kundër vetë vetës, se me të vërtet e refuzonin të vërtetën. Këtë dërgimin e të dërguarve, nga se zoti ytë nuk është që për përshkak të mëkatit të shkatroj një vend e banorët të jenë të pa informuarë po për se cilin vepruas ka shkallë që do t'ja ri, si pas asaj që vepruan. Allahu nuk është i pakujdeshëm dhe asaj që veprojnë. Zoti ytë nuk ka nevoj për asgjë, a i është më shiruas, nëse do a i, juve i shdu dhe s'jel këtë doj pasjush, ashtu si kur ju soli juve ga pasardës i atyre që ishin para jush. Ajo që ju kërcnohat kiameti, rinjallja, logaria, përgjëtsia, pa tjetër do të vi, e ju nuk mund të apengoni, nuk mund të mënjanoni caktimin e Zotit. Thuaj, o populli im, kure i veproni në atë që jeni, unë do të vazhdoj të veproj në atë që jam, e më vonë do të adini se kujt do t'i takoj e ardhëmja e lavdishme, është e ditur se zulumqarët nuk gjenë shpëtim dhe nga ajo që krijoi ai ja prej të lashtave dhe prej kafshëve shtëpiake ata i dhujtarët ndan një pjesë për Allahun dhe than kjo është për Allahun si mendonin ata e kjo është e idhujve tan ajo që ishte për idhujt nuk shkon te Allahu e ajo që është për Allahun shkon te idhujt e tyre sa gjykimi shëmtuar është ai që gjykojnë pjesën e idhujve e plotsonin nga ajo e Allahut në rast nevoje e të Allahot jo. Kështu, shumit se se idhujtarve, idhujt u ahieshua në tyre në bytjen e fëmive të vetë, për t'i shkatruar me mashtrime dhe përua nga truar fen që e kishin pasur të Ismailit. Po si kur të donë të Allahu, ata nuk do të bënin atë, andaj kichu tyre dhe aset që shpifin. Dhe, si pas bindjes e tyre, ata thoshin, këto kafsh dhe këto bim janë të ndaluara, nuk më të ushqet me to, përveç ata të cileve ne ua lejum, këto janë kafsh që është ndaluar të hipet, këto janë kafsh gjatë therje së tyre nuk përmendin e emrin e Allahut, duke e shpifur ndaj ti, a i do t'i ndëshkoj ata për shpifjet e tyre. Ma dje ata thonin, qka është në barqet e këtyre kafshëve është vetëm për mashkujt tanë, e ndaluar për gratë tone. Nëse ishte e ngortë frutin e barkë, ata, mashkujt e femra, ishën të barabartë në të. Do të ndërshkoj a i cilësimin e tyre të rejshëm. A është i përsosën në punët e ti, i dishëm për kryesat e ti. Ska dyshim se kanë dështuar keqë ata që mbytën fëmijit e tyre ka menjë leksia e pakurfar kurfar dhe ata që duke i shpifur Zotit, shpadhen të ndaluar atë që Zoti u kishte dhuruar. Ata kanë humbur rrugën e drejt dhe prej fëdhimit nuk ishen në dhëzim. A i, Allahu, është që kryoj i kopshte bimet e të cilive të ngritura lartë në shtydha dhe të rafshta të shtyra në tokë edhe hurmet dhe drithrat me frute, shije, të ndryshme, kryoj u lindë dhe shegët e njashme nga shia, hani frutat e tyre kur të piqen dhe ditën e korjes të vjeljes se frutave jep në atë pjesë që është obligim të varfërve e nevojlive dhe hani jepni mos të proni pse aji nuk i doshka për përderë tërsit. Ga kafshët shtëpja kje kryoji edhe aso për ngarkim për hipje dhe aso prodhimit të cilave përdorët për shtrojë leshi tyre ose përtherje. Hani nga jo që Allahu ju dhëroj, e mos në diqë një gjurëmët, rrugët e shejtanit, pse a është armik juaj i hapët. A i kryoj të dhoje nga kafshës të pjake, pre deleve dy, dash e dele, pre dhive dy, cjap e dhi. Tuaj a janë të ndaluar haram dy meshkuj apo dy femra apo qka mban pjellë mitra e dy llojeve të tyre femrave. Më tregoni pra me fakte të ditura e jo me trellime, nëse jeni të sinqert. Ai krijoi edhe nga devet dy lloje dhe nga lopët dy lloje. Thuaj, a dy meshkuj i kanë ndaluar haram a dy femrat ose çka mban mitra e dy llojeve të tyre femrave? A mos ishit të pranishëm kur Allahu ju porositi këtë, halal apo haram? E kusht është më mizor se a i që të rren për Allahun dhe ashtu t'i hum njerëzit në mëngjes të dijes. Allahu nuk vën e rrug të drejtë mizorët. Thuaj, në atë që më është shpalur mua në Kuran, nuk po gjejt diçka të ndaluan nga ushqimi, përveç në qovë se a i ushqimi është coftin, gjaki derdhur ose mish deri, a i në dytë dhe posa saj që është të therur jo në emër të Allahut, por të ndonjë i dhulli e që është më të mëkat, e kush dhe tyrohet të i hajë këto të ndaluara, por duke mos pasur për qëllim shien dhe duke mos e tepruar, zoti ytë është që falë e më shiron shumë. E, posa qërishë, daja që janë jehudi, ne kemi ndaluar qdo Kafsh, thundrake, ga lopët dhe delet u kemi ndaluar dhjamin e tyre, posa ti dhjami në shpinën dhe në zorët e tyre, dhe posa ti të përzjerë në ndonjë ashtë. Këtë, mas ndalese, e morëm si ndëshkim da i mëkatit të tyre. Ska dyshim, ne jemi të vërtet në qka ju rëfejmë. Po, në qoftë se për këtë jehudit të përkërnjështrojnë thuaj, sa më shirua si mal është kjo zoti juaj, po, mosu mashtroni, dënimi i ti për njerëzit kriminel nuk mund të prapsohet. E ata që i shociruan zotit dhe të thoshin, si kur të donë të Allahu nuk do t'i bënim shok, nuk do t'i ishim dhujtar, as ne, as për ndërit e as nuk do të ndalonim as një send. Kështu, patë nga njër edhe ata që ishin para tyre, dhe për shkak të mëkatit, përjetuan dënimin ton të ashpër. Thuaj, a mos keni ndonjë fakt e të na prezentoni atë neve? Ju i mbështeteni vetëm hamendjes, në të vërtet vetëm gënjeni. Thuaj, Allahu ka argumentin më të plot dhe si kur të donë të aji do të vinte në rrug të drejt të gjithve. Thuaj, si një dëshmitarët të cilët dëshmojnë se Allahu ndaloi bërje haram ato që i ndalonin vet. Nëse duan të dëshmojnë në rejshëm, ti mos dëshmo bashkë me ta dhe mos shko pas dëshirave të atyre që argumentet tona i bën të reme dhe pas atyre që nuk besojnë jetën e që largohen prej zotit të tyre a dhrojnë tjetër. Thuaj, e janë i kjulezoj atë që me të vërtet kjundaloj zoti juaj, të mos i shoqëroni ati as një sen, të si mirë me prinderit, të mos i mbyt një fëmijë tuaj përshkak të varë friz, sepse ne u ushqem juve edhe ata, të mos u afroon një mëkateve të hapta apo të fshekta, mos e mbytni një sepse mbytjen e ti e ndaloj Allahu për posë kur është me vend. Këto janë porosit e ti, kështu të mendoni thellë. Mos i u afronu pasurisë e jetimit deri sa ai të arrijë pjekurin. Mund t'i afroni vetëm në mënyrë më të mirë. Zbatoni me dritësi masën dhe peshojen. Ne nuk ngarkojmë asnjë njeri për të mundësive të tij. Kur të flitni, të dëshmoni, duhet të jeni të drejtë edhe është çështja për kundër të afërmit dhe zotimin e dhën Allahut plotësonie. Këto janë me çka ai ju porosit, kështu që të përkujtoni dhe kjo është rruga të feja i e drejt që e caktova për ju. Pra, për mbajnë kësaj, e mos në diqë një rrug të tjera e të ndajnë nga rruga e ti. Këto janë porosit e ti për ju, ashtu që të ruheni. E musajt i dham librin plotësim i të mirave, për atë që të regon bindje të mirë dhe së qaruës për gjdo send, o dhërëfyës e mëshirë, ashtu që të besojnë se do të takohen me Zotin e tyre. Dhe ky është liber dobi prurës, ne e zbritëm për banju këti ruajuni ashtu që të mëshironi. E zbritëm kuranin që të mos thoni, libri u zbriti vetëm dy grupeve paranesh, jehudive e të kryshtereve, dhe se ne ishim të panjuhur me librat me mësimet e tyre dhe që të mos thoni, si kur të na kishtë e zbritur neve libri, si kur u zbriti atyre dy grupeve, ne do të ishim edhe më të udhëzuar se ata. Juve ju erdi nga zoti juaj argumenti, kurani, ju erdi udhëzimi, mëshira, e kush është më zullum se a që argumentet e zotit i bënd të reme dhe u a shpinën atyre ne do t'i ndëshkojmë me ndëshkim më të rëndë ata që u këthuje shpinën argumenteve tona për shkak të prapësimit që bënë. A mos janë duke pritur tjetër ata pas këtyre fakteve, vetëm t'ju vinë engjit t'u amarin shpirtin të vi zoti ytë urdhëri për shkatrim ose të vinë disa nga shenjat e zotit tëndë në ditën. Kur vin disa shenja të Zotit tënd, asnjë njeriu nuk i vlen besimi i tij nëse nuk ka besuar më parë ose nuk ka bërë në besimin e tij kurfar të mirë. Thuaj, pritni, edhe ne jemi duke pritur. Vërtet, ata që e përçan fenë e tyre dhe u ndan në grupe ti, Muhammed, nuk e kurfar për gjetësi. Çështja e tyre është vetëm te Allahu. A i do t'i njohë me atët që punuan. Kush vjen me një pun të mirë, a i në ditën e gjukimit shpërblejet dhjetë fish e kush vjen me dhe të keqe, a i ndëshkohet vetëm për të, atyre nuk u bëhet e pa drejt. Tuaj, vërtet, zoti i më u dhëzoj në rrug të drejt, që është fe e drejt, fe e Ibrahimit, që ishte larkë besimeve të kota, a i, Ibrahimi, nuk ishte i dhujtar. Thuaj, Namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë thjesht për Allahun, Zotin e botëve. Ai nuk ka shok, nuk ka dhroj tjetër, me këtë thjeshtësi të adhurimit vetëm për Zotin, jam i urdhëruar dhe jam i pari i muslimanëve, i pari që pranoj dhe bindem. Tuaj, a të kërkoj Zot pos Allahut, e ai është Zot i gjdo sendi, egzistuas të dëmi se cilit person është të kundër vetes. Askush nuk do të bartë barën e tjetrit, mandi, këthimi juaj është e zoti juaj, e aji ju njofton për atë që përqaheshit. Aji është që ju bëri sundues, zëvendësues, në tokë, pas shkatrimit të atyre që ishen më parë, dhe lartësoj në një shkallë më të lartë disa nga ju bitë të tjerët, për t'ju spravuar në atë që ju dha. Allahu është në dëshkuas i shpejt, është që falë e mëshirues. më shiruas. Me hemë në Allahut më shiruasit më shirëbërësit. Elif, Lam, Mim, Sad Ky është libri që të është të zbritur ty, që me të të tërheqësh vëretjen dhe të këshëlosh besimtarët, pra të mos kjedë shtërëngim në gjokësin tëndë për kumptimin e ti për atë që ju është zbritur nga Zoti juaj, e mos zini miqë për krahës post ti, pak është ajo që po merni për voj. Sa fshatra, banor, kemi shkatruar me fajnë e tyre, e dënimi jon u erë atyre natën, a, ditën, kur ishin duke pushuar, duke fjetur. Kur u erë atyre dënimi jon, s'kishin shtë kërkonin tjetër, vetëm të thonë, vërtet ne ishim zullumqar të pranojnë gabimin. Ne pa tjetër do të marim në përgjësi ata të cilive u është dërguar pejgamber e do t'i marim në pytje edhe të dërguarit. Dhe duke e ditur mirë, ne do t'u rëfejmë atyre për atë që punuan, se ne nuk ishim që mungonim, ishim të pranishëm. Atë ditë peshimi, masa, është i drejtë A ti që i rëndohen peshojat, ata janë të shpëtuar. Kuj ti vinë let peshojat, ata e humën vetë vetën, ga se i refuzuan argumentet tona me të padrejt. Ne ju vendosëm në tokë dhe ju mundësuam jetesen, mjetët për të jetuar, e pak për e jush për po falendëroni. Ne ju kryuam, pastajmë ju dam formën, e mandej e ngjëve ju thamë bëni seshde për ademin, ata i bën seshde pos iblisit, blisit, a i nuk që prej atyre që bën seshde. Allahu tha, qka të pengoj ty të bësh seshde, kur unë të urdhërova? A i i tha, unë jam më i vlefshëm se a i, më kryoj e mua nga zjari, e atë e kryoj e nga balta. Allahu Tha, zbrit nga i qeneti, nuk të takon të bësh kryelartësinë të, diljasht, s'ka dyshim t'i e i poshtëruar. Iblisi, tha, më afatizo gjerditën kur gjallën njerëzit. Allahu, tha, t'i e i afatizuar. Iblisi, tha, përshkak se më humbe mua, unë do të ulem atyre do të zë pusi në rrugën të ndet të drejt. Mandej, do të sidhëm atyre para, prapa, ga e djata dhe nga e majta e tyre, e shumicën e tyre nuk do të gjesh që të falenderojnë, të besojnë. Allahu tha, dil nga i që neti, i urejtur, i dëbuar, kush për tyre fjen pas teje, unë kam përtambushur gjehenemin me të gjithë ju, ne i thamë, o Adem, ti dhe bashkëshortja jote zini vend në gjenet, hani nga të doni, e mos ju afroni kësaj peme, pse do të bëheni prej zulum të vetë suaj. Shejtani i nëziti atat të dy, i mashtroj që tu azbulej atyre pjeset e tushme që u ishin të mbuluara dhe tha, Zoti juaj nuk u andaloi ju dyve atë pemë vetëm që të mos bëheni me leqë, engjëj, ose të mos bëheni prej të përjetëshmëve. Dhe ju bëri be atyre duke u thënë se unë jam këshiluës për ju. Atëherë me mashtrim i zbriti në nivel të palakmueshëm, e kur e shjuan pëmën u zbulua vend turpi tyre dhe fiduan të mbulojnë atë duke vënd gjithë mbi gjithë, ga gjithët e përjetëshmëve pemëve të Gjennetit Zoti i tyre i thiri duke u thënë, A nuk u andaloa ju dyve atpem Dhe a nuk ju pthash ju dyve se shajtani është armik i hap për ju Ata të dy than Zoti ynë, ne i bëm të padrejt i dëmtuam vetë vetë son Në qovë se nuk na falë dhe nuk na mëshiron Ne me siguri do të jemi prej të shkatruarve Allahu tha Zbritni, jeni armik i njëri tjetrit. Në tokë ju e keni vend qëndrimin, vend banimin dhe përjetim deri në një kohë. Tha, në të, në tokë, do të jetoni, do të gjallëroni, në të do të vdesni, do të varosini, dhe prej saj, do të nëzireni, do të rinjallëni. O bit e ademit, ne kryuam për ju petk që ju mbulon vend të dhe petk zbukrues, po petku i devot shmëriz a i është më i miri. Këto janë argumentet e laud ashtu që ata të përkujtojnë. O bitë a demit, të mos që mashtroj kurse si shejtani, si kurse i nëzori prindëri tuaj nga gjenneti. Zhveshi për tyre, petkun e tyre që t'ju ty dalë në shesh, la kuri qësia e tyre. Vërtet, a i dhe qoqëria e ti ju sheh, dërsa ju nuk e shihni. Ne i kemi bërë shëjtanët miqta atyre që nuk besojnë kur punojnë ata i dhujtarët, diçka të shëmtuar, thonë, ne i gjetëm që kështu prinderit tanë, edhe Allahu në urdhëroj këtë vizitën rrët qabë bes lakuriq. Tua Allahu nuk urdhëron të shëmtuarën, a thoni për Allahun që ka nuk dini. Tuaj, Allahu më urdhëroj mua drejtsin dhe në të rësi këthejun e ati në shdo namaz, lutje dhe adhuroni atë duke qenë të sinqert në lutje vetëm për të. Ashtu si kur që ju filloj, kryoj, se pari të të këthejeni të aji. Një grup nga ju, aji e vuri në rrug të drejt, e një grup meritoj të jeti humbur, pse ata të humburit, shejtanët i morën për miqë, e me gjitha të mendonin se ishin në rrug të drejt. O bitë a vishun i bukur për shdo namaz, lutje, hani dhe pini e mos të proni, pse a i, Allahu, nuk i do ata që e të projnë, shka për derdhin. Thuaj, kush i ndaloj bukurit dhe ushqimet e mira që Allahu i kryoj për ropë të vetë? Thuaj, ato janë në këtë botë për ata që besuan, e në ditën e kiametit janë të posaqme për ta kështu i sqarojmë argumentet një popullit që kuptonë. Thuaj, zoti im indaloj vetëm të këqijat të turpshme, le të jenë të hapta ose të fshekta, daloj më katin, daloj shtypjen e tjetrit pa të drejt, daloj të mvish një Allahut shok pa patur për të kurfar argumenti, dhe ndaloj të thoni për Allahun atë që nuk e dini se është e vërtet. Gjdo popullë, që përkërnjështroj për ka fatin e vetë, e kur të vija afati atyre, a i nuk mund të shtyjet për asnjë moment, as të përngutet më parë. O bitë ademit, juve juvin të dërguar nga mesi juaj, ju përkytojnë faktet e mija, shkoni pas tyre, e kush ruot dhe përmirësot, për ta s'ka as frikë dhe s'kanë përse të piklonë. E ata, që i konsideruan të reme faktet tona dhe me krye lartësi u larguan për tyre, ata janë banuës të zjarit dhe në të janë për jetë. Kush është më mizor se a që të shpifje shpi fjendaje Allahut, apo i përgënjështron argumentet e ti, ata e harin pjesën e tyre që u është caktuar në shënime, deri kur të vine atyre të dërguarit tanë me laiket, t'ju marrin shpirtin e u thonë, ku janë ata që posë zotit i lutëshit? Ata thonë, kanë humbur prej neshë, dhe ashtu dhe shmojnë për vete se ishin mohues kja fira. Allahu, ju thotë, hyni në gjehenem ma atë popullë që ishte para jush nga gjinët dhe njerëzit e që ishin së ju. Sa herë që një grup hynë në të, e malkon atë të më pashmin derisa kur të arin në të të gjithë, grupi i fundit i tyre thot për grupin e parë. Zoti ynë, këta paria, në kanë humbur neve nga rruga e drejtë, pra shtoju dënimin me zjarë atyre. Allahu thot, përse cilin grup është dënimi i shtuar, por ju nuk podini. Të parët e tyre, paria, të mbramove të tyre, ju thot, ju nuk keni përparsin dhe i neshë, pse vet keni bër kufur, shijone pra dënimin për atë që e fituat. Nuk ka dyshim se ata që përgjënjështruan argumentet tona dhe nga mendje malsia u larguan për tyre, atyre nuk u hapen dyre të qjedit dhe nuk do të hy në gjenet deri të përbiroj devja në përvrimën e gjilpërës. Ja, kështu ish problem kriminellet për ata është përgatitur shtrat nga zjari dhe mbuloj nga zjari, e kështu pra ishë përblim zullumqarët. Ata që besuan dhe bën vepra të mira, e ne asë që obligojmë do kenë që ka nuk ka mundësi të veproj, të ti janë banuës të gjenetit dhe në të janë përgjithmonë. Nga zemrat e tyre kemi hequr, kemi shdukur, shdo gjë që ishte kryuar nga zilia, nga uritja, janë në gjennet, kur jedhin lumejnë, e ata thonë, falendrojmë Allahun që në odhëzoj për këtë, për iman, për pun të mira, në hoqë zilin, në futin e gjennet, pse si kur të mos në drejton të Allahu, në nuk do të dinim të odhëzohemi. Vërtet, të dërguarit e Zotit, në e than të vërtetën dhe ne i besuam. E atyre u drejtojët thirje, ky është gjeneti i u dha juve për atë që vepruat. Ata të gjenetit i thrasin, i pyesin, banuasit e zjarit e u thonë, ne e gjetëm të vërtet atë që na e patë premtuar zoti ynë, e ju, banuas të zjarit, a e gjetë të vërtetën atë që u patë premtuar zoti juaj. Ata, banuasit e zjarit, thonë, po, atëherë në mes të tyre, mes dy grupeve, thëret një zë, malkimi Allahut qoft në bizullum qarët. Ata që penguan nga rruga imani e Allahut dhe që kërkuan shtrembërimin e saj dhe ata që ishin mohuës të botës tjetër. E mes atyre dyve, dy grupeve, është një një perde, mur, e mbi araf, lartë mbi mur, janë bura që i njojnë se cilin të gjenetit dhe të gjehenemit me shenjat e tyre. Ata i thërasin banuasit e gjenetit, pacja, shpëtimi, qofën bi ju. Ata të arafit nuk kanë hyrë në të, po shpresojnë. E kur shkon shikimi i tyre nga ata të gjehenemit, thonë, Zotë ynë, mos në bën edhe me mizorët. Ata të arafit i thërasin do bura që i njohin me shenjat e tyre dhe u thonë, Qka ju vleti a i grumbullimi juaj në pasuri e numër dhe ajo që bënit krye lartësi e tash jeni në gjhenënem? E këta janë ata, besimtarët, për të cilët betoheshi se nuk ka për ti përfqirë më shira e Allahut. Në mënyrë ironike i përqeshin kufarët, mandej u thonë besimtarëve. Vajzdoni në gjennet, asë nuk ka frikë për ju, asë nuk keni për tu brengosurë banuasit e zjarit i thrasin dhe i lusin, ata në gjednet, duke i thënë, na qitë një diq nga uj, apo nga jo që u ka furnizuar Allahu, se mbaruam nga etja, ata në gjennet thonë, Allahu i ka ndaluar që të dyja këto për jo besimtarët. Ata që fene tyre e murë në e loj dhe të cilët i mashtroj jeta e dynjas. Sot pra, ne i harrojmë ata si kurse e patën haruar takimin e kësaj dite të tyre dhe si kurse i refuzonin argumete tona. Ne u atyre me kasve një liber kuranin që u ashkoqitëm në bazat të dituris e që është u e mëshirë për ata që besojnë. Ata nuk presin tjetër, por vetëm atë që do të vi, e atë ditë kur të vi dënimi prentuar ajo që e pritnin ata të cilët më parë e kishin harruar, thonë: Vërtet të dërguarit e Zotit tan erdhën me fakte të vërteta, a kemi ndonjë ndërmjetësues që të na shpëtojë ose të kthehemi në dynja e të veprojmë tjetër nga ajo që vepruam? Ata shkatruan vetë vetën dhe u shkoj i huqë të që e bënin. Vërtet, Zoti juaj, Allahu, është ai që krijoi qiellin dhe tokën brenda 6 ditësh, pastaj qëndroi mbi arshin. Ai e mbulon ditën me natën, që me të shpejtë e kërkon atë mbulimin e dritës së ditës. Edhe dielli, edhe hëna, e edhe yjet i janë nështruar sundimit të tij. Ja, vetëm atij ta kon krijimi dhe sundimi. I madhruar është Allahu, Zoti i botëve lut një e Zotin tuaj të përullur e në heshtje, pse a i nuk i do ata që e të projnë. Mos bëni që regullime në tok pas regullimit të saj, me të ardhur të pegamberve, dhe lut një e atë duke pasur frikë dënimin dhe duke shpresuar mëshiren. Ska dyshim se mëshira e Allahut është pra natyre të mirëve, A i është që i lishon errat si myshde pran mëshires, shiut së ti. E kur ato errat, bartin rrët të mla mbi, ne i sjedhin bë një tokë të vdekur dhe lishojmë në të ujin, shiun, dhe me të, me ujin, në të gjithë frutat. Kështu i në i në të vdekurit, ashtu që të përkujtoni fuqin e Zotit. Me lejen e Allahut, toka e mirë në bin bimët, e ajo që nuk është kualitative, ajo nuk mbin vetëm pak me vështirësi. Kështu ne i radhisim argumentet tona për ata që falenderojnë. Ne e patëm dërguar nuhun të populli vetë, e aji tha, O populli im, a dhëroni Allahun, nuk keni zot tjetër posti, unë kam frikë për dënimin tuaj në një dit të madhe. Paria nga populli i tij tha: Ne po të shojmë në këtë çnathret, plotësisht të humbur. Nuhu tha: O populli im, unë nuk kam kurfar humbje, por unë jam i dërguar prej Zotit të botëve. Unë ju kumtoj ju e shpalljet e Zotit tim, ju këshilloj dhe unë din nga Zoti im çka ju nuk dini a mos u quditet që, që shpadhja ju erdi nga zoti juaj për mes gjuhës një njeriu nga mesi juaj për t'ju tërhequr vëretjen që të rueni dhe ashtu të shpëtoni. Po ata e përgënjështruan atë nuhun, e ne e shputuam atë dhe ata që ishin me të në anije, dërsa ata që përgënjështruan faktet tona i fundosëm. Vërtet, ata ishin populli verber, edhe te populli di, dërguam vëllain e tyre Hudin e ai tha o populli im adhuroni një zot Allahun ju nuk keni zot pos ti a nuk po frikësoni paria që nuk besoi nga populli i ti, tij tha ne po të shohim me ndjelet dhe të konsiderojmë vërtet rënacak. Tha, hudi, o popullë imë, Nuk jam mendje let, nuk kam të met mendore, por unë jam i dërguar prej Zotit të botëve. Jam i dërguar që të komunikojë shpallit të Zotit tim dhe unë jam këshiluas besnik për ju. Amos ju erdi që di që ju erdi shpallian nga Zotit juaj për mes një njeriu nga mes juaj e për të ju tërhequ vrejtjen. Për kujtoni, u raji ju bëri sunduas pas popullit të nuhut dhe ju shtoj i fuqim fizike, për kujtoni të mirat e Allahut që të gjeni shpëtim. Ata than, a na erdhe të na frikësosh që të adhurojmë vetëm Allahun e të braktisim atë që ka adhuronim prinderit tanë, nëse je i vërtet që ka thua, si në atë që na premton kërcënoesh. Hudi, tha, juve ju gjeti dënimi dhe përbuzja nga zoti juaj, Amë polemizoni mua për emra të idhujve që i emëruat ju dhe prinderit tuaj, e që për ta Allahu nuk shpalli kur far argumenti. Prit një pra, dënimin, edhe unë se bashkë me ju jam duke pritur. Ne me mëshiren ton e shputuam atë dhe ata që ishin me të, dhe i shkullim nga rënja ata që përgënjështruan argumentet tona dhe nuk ishin besimtarë edhe te populli themud u dërguan vëllajnë e tyre salihun, a i u tha, o populli im, besoni Allahun, një, nuk keni zot tjetër posti, që ju erde argumentin ka zot juaj, ja, kjo devja është mrekulli për ju, lini e këtë të lirë të hajnë në tokën e Allahut dhe kurse si mos e merni me të keqë, e t'ju kap dënimi dhemshëm përkujtoni Allahun kur ai ju bëri sundues pas Adit, ju vendosën në tokë e ju në rrafshin e saj ndërtoni pallate, kurse në Kodrina grit në shtëpi. Përkujtoni të mirat e Allahut e mos kre u bëni shkatrues në tokë. Krerët kryelart nga populli i tij u than atyre që ishin më të dobët e që kishin besuar. A e dini se me të vërtet Salihu është i dërguar nga Zoti i tij, ata than, vërtet ne jemi besimtar të asaj me qka është dërguar. Ata kërë e lartë than, ne jemi mohues, jo besimtar të asaj që ju e i besuat. Ata e therën devën dhe me krye lartësi shkelën dispozitën e Zotit të tyre dhe than, O sali, si atë me qka në u kërcenove, nëse je prej të dërguarve. Atëherë, Ata përjetuan tërmetin dhe u gdhin në shtëpit tyre ku foma të grira. A i u zmbraps për tyre e tha, O populli im, unë ju komunikova dërges e zotit tim, ju këshilova sa munda, por ju nuk i përfin një këshiluesit. Përkujto, kur popullit të vetë luti i tha, a punonit të shëmtuarën që asni nga popullit e botës nuk e bëri para jush. Vërtet, ju të shtyr ga epshet u afroni burave duke i lën ngrat, po ju jeni populisht frenuar. Përgjigja e popullit të ti nuk ishte tjetër vetëm se të thonë. Dëboni ata, lutin me besimtar, nga vendbanimi juaj, ata janë njerës që ruhen shumë i largohen të shëmtuarës. Ne shpëtuam atë dhe familjen e tij, po zgrua se ti që mbeti aty dër të shkatruarit. Ne lëshuam mbi ata një doj shiu me gur, e shiko se si ishte fundi i krimineleve. E në me djen, dërguam vëllajnë e tyre shuaibin, a i tha, o popullim, adhëronje Allahun, një, ju nuk keni zot tjetër posti, Juve ju erdhi mrekullia nga Zoti juaj. Zbatoni drejt matjen dhe peshojen, e mos u bëni pa drejtësi njerëzve në sendet e tyre, dhe mos bëni çrregullime në tok pas përmirësimit të saj. Këto janë më të dobishme për ju nëse jeni besimtar. Mos zini pusi në çdo rrugë e të kërcënoheni dhe të pengoni nga rruga e Allahut atë që i ka besuar atij, Shuajbit e të kërkoni shtrembërimin e asaj e rrugës. Përkujtoni kur ishit pakic e ai ju shumoi dhe shikoni se si që fundi të shregulluesve. E në qoftë se një grup për jush është të që i besoj e asaj me të cilin unë u dërgova, e një grup nuk besoj, duroni dheri të gjykoj mes nesh Allahu, a është gjykatësi si më i mirë.